Sot është e mërkur, data shënon 22, ora 18:00, unë jam Rezear Xhaxhiu, themi mbrëma të gjithëve, mi se jeni sintonizuar, do të qëndrojmë si çdo mbrëmje, rreth 60 minuta në dy panele në të veçanta. Cilat janë të rejat e kësaj të mërkure të trishtuar me shi dhe gri, sipas informacioneve të mesditës të bëra me dije nga Ministria e Shëndetësisë, kë mërkur ka shënuar një rritje me 25 raste të reja numrin e të prekurve me COVID-19 në Shqipëri. 634 ka mbritur numri total, për fatin e keq është shtuar një pacient që ka ndruar jetë, duke e quar në 27 numrin atyre që ka ndruar jetë deri në këto momente. Ndërkohë, ajo që duhet veçojmë është fakti i 18 rasteve të reja nga një fason në Kruj. Sipas Partisë Demokratike, 86 punonjës janë infektuar në këtë fasoneri në qytetin e Krujës. Mirë, për çfarë do të flas dhe kush është i ftuari im i parë? Në fundjavën që lam pas, Partia Demokratike përmes kryetarit të saj, zotit Basha, bëri me dije një plan propozimi prej 5 pikash për daljen nga emergjenca. Pra, duket se Partia Demokratike që nga fillimi e pandemisë deri në ditët e sotme, pra kur jemi diku ke dita e 28-29, ka lëvizur në të njëjtin shtrat të qëndrimeve të saj në politike, por dhe jo vetëm. Cili ka qenë shtrati në cilin ka lëvizur ke forcë politike? Ka qenë shtrati i propozimeve të herpasershme, qoftë në aspektin e linjës shëndetësore, por qoftë edhe në aspekte të ndryshme për sa i përket financave në ekonomisë. Por duket se propozimet të tilla, strategjitë të tilla, pikat të tilla shihet të kenë rënë sipas Partisë Demokratike në një vesh të shurdhët për sa i përket ekzekutivit dhe kryeministrit Rama, i cili theksoi nga ana e tij është shprehur se bashkëpunimi që kam kërkuar me Partinë Demokratike nuk e kam kërkuar për vete, por për të mirën e popullit shqiptar. Mirë, unë do t'jem sot në një bisedë prej 30 minutash me liderin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, cili i them mirë mbrëma. Zoti Basha është drejt për së drejti, nga zyra e tij, në mos gaboj. Zoti Basha, besoj se jeni në zyrë, nga backgroundi që keni. Okej, faleminderit fillimisht që pranuat bashkëbisedoni me mua për rreth 30 minuta. Zoti Basha, një pyetje. Dua ta nis me një falënderim për ju dhe për gjithë kolegët tuaj, jo vetëm në Fox News dhe Fox Web, por në gjithë median shqiptare që keni qenë gjatë gjithë kësaj kohe në zëri i shumë njerëzve që nuk kanë patur mundësi ta thënë zërin e tyre dhe keni qenë në këtë mënyrë një ndihmëse jashtëzakonshme përmes transparencës dhe informacionit. Shumë me mirësjellje kjo falënderim, zoti Basha. Do donim ta dëgjonim këtë edhe nga kryeministri i vendit, por që gjithsesi ai ka tjetër optik. Shpresoj do ta dëgjoni nga kryeministri pas zgjedhjeve. Ju falenderoj fort, një arsye për t'ju votuar juve personalisht, qoftë vetëm për këtë gjë. Mirë, zoti Basha, më shuaj një kuriozitet, çfarë ka ndryshuar në përditshmërinë tuaj në këto 48 ditë karantinë, izolim, vetizolim, një gjë që nuk ka ndodhur më përpara. Dhe 48 ditë nuk janë pak. Besoj se edhe juve keni disa ndryshime në atë rutinën e përditshme. Cilat janë këto? Jam kurioz. Gjithçka pothuajse ka ndryshuar, zoti Xhaxhiu, pothuajse gjithçka në rutinë ka ndryshuar. Kemi të gjithë një rutinë të re apo jo? Dhe kjo nuk përjashton as mua. Shumë detyra punë kryen përmes telefonit apo përmes internetit. Kontaktet me njerëzit janë rralluar në minimum. Kjo natyrisht edhe për kujdesin ndaj njëri tjetrit. Por nga ana tjetër, gjendja në cilën ndodhet vendi, gjendja në cilën ndodhin njerëzit, nuk ka ulur as pak ritmin e punës time, apo të Partisë Demokratike, apo të opozitës, sepse detyrat tona në këtë situatë janë shtuar, kanë ndryshuar paksa, siç e thatë dhe ju, pra nuk bëhet fjalë për politikën e përditshme, por bëhet fjalë për rolin që opozita ka në një situatë të tillë, për të vëzhguar, monitoruar, mbikëqyrur detyrat e autoriteteve, si po i kryen këto detyra, për të bërë propozimet e saj, të cilat edhe ju evidentuat i kemi bërë prej ditës parë, dhe për të bërë presion maksimal publik që qeveria të ndërmarrë hapat që duhet ndërmarrë për interesin publik, për shëndetin, për jetën dhe mirëqenien e qytetarëve.
Zoti Basha, jemi në ditën e 48 pandemisë në vendin tonë. Shifrat janë këto që unë sapo i citova marrë nga updatimi i përditshëm që bën Ministria e Shëndetësisë. Do doja t'ju pyesja, si e lexoni juve ecurinë e COVID-19 nga dita e parë deri tani? A është ky realiteti real apo përmes këtij realiteti ka një realitet tjetër të cilin ne nuk e njohim, një realitet të gënjeshtër, një realitet të deformuar? Cili është leximi juaj? Pa diskutim është kjo e dyta. Dhe tashmë ky nuk është vetëm mendimi im, është mendimi i ekspertëve, madje mund të themi që është edhe mendimi i anëtarëve të mazhorancës. Ne kemi ish ministra të qeverisë, madje ish ministra të shëndetësisë, cilët kanë pranuar me gojën plotë se kjo është vetëm një thërrime e realitetit vërtet, vetëm maja e icebergut. Dhe madje kjo ka detyruar dhe kryeministrin, nëse zgabon para disa ditësh të pranojë të njëjtën gjë. Problemi është që ne mund të dinim shumë më shumë dhe shumë më mirë situatën, nëse prej fillimit do të ishte dëgjuar zëri i opozitës, që nuk bëri gjë tjetër veç se përforcoi kërkesën e OBSH-s, kërkesën e autoriteteve shëndetësore anë mban botës për të rritur numrin e testimeve dhe për të bërë të mundur përmes shifrave, numrave, një panoramë shumë të saktë të situatës, në bazë cilës pastaj mund ndërtonim edhe planin e asaj që kryeministri ka dëshirë ta quajë luftë, pra planin e përballjes edhe me virusin, edhe me pasojat që ka sjellë virusi. Sepse mos harrojmë, kemi dy fronte, frontin e shëndetësisë, ku detyra kryesore është pikërisht testimi, gjurmimi, izolimi i rasteve të infektuara, trajtimi dhe kurimi për sa është e mundur i atyre që sëmundja i detyron të hospitalizohen, dhe në këtë kuadër kujdesi për mjekët, për shëndetësinë, për sistemin spitalor, por kemi dhe një vuajtje, një lëngat shumë të gjatë që ka të bëjë me vuajtjet sociale dhe ekonomike, pasojat sociale dhe ekonomike që ka sjellë kjo pandemi tash e 5 javë në vatrën e çdo shqiptari. Sakt. Zoti Basha, a shikoni juve një lloj menaxhimi të krizës përmes propagandës, një lloj centralizimi të informacionit që vjen si rezultat edhe i centralizimit të spitalizimit paralelisht? Unë shoh një keq menaxhim të situatës që vjen rreth parë nga mungesa e një plani, mungesa e një strategjie. Në qoftë se nuk ke plan, atëherë do veprosh kuturu, ndryshe sot, ndryshe nesër, ndryshe pas nesër. Tjetër gjë thuhet mëngjes, tjetër gjë thuhet në drek, tjetër gjë thuhet në darkë. Dhe për të mbuluar këtë paaftësi dhe këtë papërgatitje për të përballur si me virusin, ashtu dhe me pasojat sociale e ekonomike, për të mbuluar sadopak të vërtetën e dhimbshme që shqiptarët e panë edhe në rastin e tërmetit, të një shteti prej kartoni, i cili është shkatëruar sistematikisht për shkak të korrupsionit, paaftësisë dhe zhvendosjes së burimeve shtetërore dhe financiare të shqiptarëve në duart e pak njerëzve, pastaj kemi propagandë nga mëngjesi deri në darkë, e cila nuk merret kurrë me thelbin e çështjes. Dhe thelbi i çështjes, siç e thash, janë dy. Është shëndeti i shqiptarëve dhe është ekonomia që sot është në pikën e saj më të zezë, qoftë në kuptimin e gjendjes ekonomike kombëtare dhe akoma më shumë në gjendjen ekonomike të shumicës dërmuese të familjeve shqiptare. Para krizës 50% konsideroheshin të varfër, tani imagjinoni për më shumë se një muaj, edhe ata që mund të konsideroheshin shtresë e mesme sepse kishin një 300.000 lekë apo një 500.000 lekë rrogë apo të ardhura si të vetë punësuar, nuk i kanë më këto të ardhura dhe kërkesa jonë, thirrjet tona për t'i dalë përpara të keqes, për fat të keq deri tani, jo vetëm nuk janë dëgjuar, por janë përbuzur, janë hedhur tutje, janë zëvendësuar nga propaganda, e cila nuk e mbush barkun e shqiptarëve dhe nuk mund mbush tavolinat e shqiptarëve. Megjithatë, le të japim Xhezarit atë që i takon Xhezarit, zoti Basha. Shpesh majoranca ka dëgjuar edhe këshillat e juaj edhe të Partisë Demokratike si dhe sugjerimet tuaja, edhe pse pas disa refuzimeve kokëforte të saj, gjithsesi ka ardhur tek ato me një kohë vonesë. Çfarë fature ka në leximin tuaj, zoti Basha, ky dyzim në betejën COVID-19? Ka një faturë konkrete për çdo vendim që nuk merret, apo merret dhe nuk zbatohet, apo merret për gjysmë. Okej. Ta filloj me vendimet që nuk merren. Akoma nuk ka vendime për të mbuluar me paketë financiare të gjithë ata që janë prekur ekonomikisht, në xhepat e tyre, në përditshmërinë e tyre, në bukën e gojës tyre, me parat e qeverisë. Qeveria vazhdon të shpenzoj apo të alokoj qindra milion euro për 10 oligark, për shpenzime fasadash dhe luksi, për shpenzime kapitale të cilat kurrë nuk do të bëhen, apo dhe në u bëfshin këtë vit nuk kanë asnjë lidhje me krizën, dhe ndërkohë 10 mijëra, qindra mijëra familje që i përkasin të gjitha kategorive, të papunëve, pensionistëve, njerëzve të cilët kanë ndalur, si më thënë, nuk marrin të ardhura për shkak të krizës, këta
vetëm një fraksion prej tyre mbulohen nga vendimet e qeverisë dhe më keqja këto vendime nuk zbatohen. Tani t'ju them dy shembuj konkret. Shembulli i parë, ju kërkuam që me një herë të nisni një paketë të ngjashme me të Kosovës në fundit, se ne s'po kërkonim kushtet e Gjermanisë apo të Amerikës në Shqipëri, apo të Britanisë Madhe, apo të Francës, apo të Zvicrës, po të ngjashme me Kosovën, të ndërhyrin me një herë në mënyrë që biznesi i cili u kap ngusht nga mbyllja me njëhershme e detyrueshme e ekonomisë, të mos detyrojë të largonte njerëzit nga puna. Nuk e bën. Folën, po nuk bën asgjë. Dhe midis fjalëve dhe veprave, gjatë gjithë këtyre 5 javëve, ka një hendek që sa vjen e zgjerohet. Dhe çfarë ndodhi? Me paketën që propozuan tani, përfitojnë ata që janë deklaruar të papunë. Dhe si rezultat i kësaj, biznesi ka nxjerrë si të papunë dhjetra, qindra, mijëra kryefamiljarë, të cilët nëse do ishin akoma në borderot e biznesit, dhe nëse do të ndiqej rekomandimi ynë dhe këto para do të kanalizoheshin për të vazhduar për të mbajtur ata të punësuar, do kishim dy avantazhe. Spari, biznesi do të vazhdonte të paktën të kishte një gjendje stabiliteti, se s'mund të themi normaliteti, dhe s'dyti, shteti do të kishte të punësuar që i subvencionon, dhe jo një shtesë prej të paktën 60.000 në ushtrinë tashmë të madhe të papunëve në Shqipëri. Ky është një shembull i qartë që edhe kur në letër, bëhet fjalë në letër, merr masa me vonesë, këto masa të kthehen kundër. Shembulli tjetër është ai i fasonëve. Ju e shikoni edhe atë edhe në hapjet e emisionit që një vatër e rrezikshme e fasonëve në Krujë është aktivizuar dhe brenda një kohe shumë të shkurtër ka infektuar masivisht kryefamiljare, kryesisht nëna, vajza në Krujë dhe në Kurbin. Pse? Sepse prej 4 javësh qeveria, kryeministri refuzon propozimin ton që të heq 15 milionë euro nga 1 apo 2 kontrata oligarkësh dhe t'i çojë ato, mjaftojnë ato për 4 javë për të 70.000 punonësit e fasonerive për t'ju paguar pagën minimale. Dhe çfarë do të bënte kjo? Do të çaktivizonte këto bomba. Pse janë bomba? Sepse nëse ke 100, 200, 300 njerëz brenda një hapësire të mbyllur, është e pamundur, jo vetëm në kushtet e Shqipërisë, por edhe në kushte tjera, që ti të frenosh përhapjen e virusit. Dhe ja ku jemi sot. Paralajmërimet tona nuk janë dëgjuar, masat nuk janë marrë, kemi 10 të infektuar, infeksioni vazhdon të përhapet dhe pa diskutim, përtej gjendjes së dhimbshme që kjo krijon për njerëzit, ka edhe një kosto financiare shumë më të lartë se sa ajo që mendonte kryeministri që do të kursente duke mos paguar pagën minimale për të 70.000 punëtor. Thënë ndryshe, siç e thon britanikët, kësaj e thon penny wise and pound stupid. Kësaj e thon do thotë të ruash qindarkën dhe të harxhosh lekun. Nuk jam aq i pasur sa të blej sakt. Zoti Basha, megjithatë, qeveria ka vendosur të mos paguaj 3.5 miliard lek fatura nga shuma prej 15 miliard lekësh të 14 kontraktorëve koncesionar. Njëra prej tyre madje këtë vit nuk do të vihet në zbatim. Ky ndryshim me buxheti që po bëhet me qëllim që qeveria të rialokojë para tek fondi social për të shpërndarë rreth 400.000 lek për 176.000 shqiptar. Apo jo, i dini këto shifra? Po. Pra kjo tregon që ka edhe një shtrat ku qeveria po vjen pak nga pak drejt disa. S'ka kohë për pak nga pak. Është java e 5. Shqiptarët nuk kanë më rezerva. Media juaj në krye, po dhe media tjera, denonconi ditë për ditë krye familjarë të cilët janë në dëshpërim, nuk kanë asgjë, s'kanë bukën e gojës për fëmijët. Ndërkohë kryeministri u përgjigjet me batuta, me talli, me cinizëm. Nuk kanë marrë parat. Dhe në letër ju e thatë janë 170.000. Po në fakt janë mbi 1 milion që janë drejt për drejt të afektuar nga kriza. Ç'bëhet me këta tjerët? Këta tjerët kujt janë? Kujt janë këta tjerët? Të Serbisë, të Italisë, të Greqisë, nuk janë shtetas shqiptar, nuk janë antar të njëjtës familje. Pra, është tepër vonë, tepër pak. Jo 15 sa çka hequr. Të gjitha kontratat duhet të pezullohen, madje duhet të anullohen. Sepse s'bëhet fjalë vetëm për 120 milionë euro këtë vit, bëhet fjalë për 2 miliardë euro në 10 vite që ju kushtojnë shqiptarëve. Këto parat shkojnë drejt për drejt tek njerëzit në nevojë. Shkojnë për subvencionin e pagave, subvencionin e biznesit, shkojnë tek njerëzit e papunë që kanë humbur vendet e punës. Pra, është e pafalshme që qeveria t'i trajtojë paratë e shqiptarëve si paratë e veta, që kryeministri t'i trajtojë lekët e shqiptarëve si lekët e veta. Janë lekët e shqiptarëve tani, ato duhet shkojnë për shqiptarët. Në një vend, zoti Xhaxhiu, ku ndonë se është ndër më të varfrit në Europë, rritja taksave nën këtë qeveri, këto 7 vite ka qenë më e larta në Europë. Dakor. Zoti Basha, juve keni qenë vetë dikur pjesë e ekzekutivit. Do doja t'ju pyes një, a është pak komode kur je në opozit të flasësh kaq lehtësisht
përparat e buxhetit për shpenzime, ndërkohë që nuk e asnjë detyrim. Jo rastisht ju thash që kur ishit edhe juve në ekzekutiv, në opozita dikushme fliste pothuajse me të njëjtin gjuhë. Pra, keni një farë lehtësie kur flisni kështu? Jo, absolutisht, sepse mbaj mbi supe unë dhe ekipi im peshën e të sjellhurit me përgjegjësi qeveritare ndonë se ndodhemi në opozitë. Çdo propozim që kemi bërë është nisur nga ideja që po të ishim qeveri do ta zbatonim. Dhe kjo provohet dhe nga fakti që ju sapo thatë që shumë prej këtyre propozimeve në letër janë adoptuar nga qeveria ndonë se nuk zbatohen, apo zbatohen për gjysmë, apo zbatohen me vonesë. Dhe ky është ndryshimi midis sjelljes tonë dhe do të guxoja të thoja jo vetëm opozitës shkuar, po çdo opozitë në Shqipëri, sepse ne po sillemi me përgjegjësitë sikur të ishim qeverisje. Këtë ja kemi bërë shqiptarëve, që në këtë kohë mos t'i rëndojmë me insinuata apo me projeksione të cilat nuk kanë për qëllim të zgjidhin problemin, por të fitojnë vëmendjen e tyre. Çdo projeksioni yni, çdo plani yni, çdo propozimi yni është i kostuar dhe është i zbatueshëm. Ajo që mungon është vullneti. Para ka, por Rama vazhdon të mbaj parat për ata oligark dhe për ato kontrata korruptive. Zoti Basha, nëse juve sot 22 prill do të ishit kryeministri i Shqipërisë, më thoni 3 emergjencat që do të kishit marrë po sot, që unë të bindem që vërtet juve do të ishit një kryeministër që unë do ta meritoja. Në qoftë se më lejon, do ta filloja nga 5 javë më përpara, se tani është momenti të flasim edhe për atë që ka kaluar. Okej. Pra, nuk do ta kisha lënë kurrë se si situatën të vinte deri këtu. Edhe po mos më kishte shkuar mendja, siç nuk i shkoi. Në qoftë se do dëgjoja ekspertët dhe opozitën që më thotë merr masa, gjëja e parë që do bëja, do të mbyllja urgjentisht kufit e një vendi fqinj me Italinë, nga i cili na vinin mesatarisht 7 deri në 10.000 qytetarë në momentin që plasi pandemia. Kufit do të kontrolloheshin përmes një sistemi analizash, i cili do të bëndet mundur që në pikën e hyrjes së bashkëdetarëve tanë, ata që kanë simptoma dhe ata që nuk kanë simptoma. Ata që kanë simptoma, me njëherë do të detyroheshin të futeshin në karantinë. Kjo do të thotë që 45 ditë të humbura nga kjo qeveri do t'i kisha përdorur për të blerë jo 1.000, as 10.000, po 10 mijëra kite testimi, aparatura testimi, dhe do të vija në punë të gjithë kapacitetet shëndetësore publike dhe private të Shqipërisë, sigurisht në një regjim publik, për të testuar masivisht njerëzit me të ekspozuar, cilët mjekët, infermierët, shoferët e ambulancave, sanitarët, forcat e rendit, ata që na vinë nga zonat me rrezik, dhe në vend që të kishim sot këtë numër të testuarish që kemi, do të kishim 40-50 herë më shumë të testuar, do të kishim një panoramë më të qartë të çështjes. Testimet do të vazhdonin. Dhe me vazhdimin e testimeve, kryeministri, qeveria do të kishte një tablo shumë më të vërtetë të realitetit. Kjo e para. E dyta, nuk do prisja 3 javë. Nuk do prisja 2 javë për të shpallur gjendjen e emergjencës. Do të shpalleshte më një herë, nëse kjo nuk është emergjencë, çfarë do ishte? Gjendja e emergjencës u vonua sepse gjendja e emergjencës, zoti Xhaxhiu, sjell me të vërtetë pushtetet e qeverisë për të mbyllur njerëzit në shtëpi. Po sjell detyrat e qeverisë për t'u qëndruar këtyre njerëzve pranë. E pra ti i urdhëron nga Facebooku për të qëndruar në shtëpi, por refuzon të kalosh masa mjaftueshme mbrojtëse dhe mbështetëse për ata të cilët si rezultat i kësaj nuk kanë as të ardhura, as mundësi minimale për të mbështetur veten e tyre dhe familjen e tyre. Prandaj urgjentisht do të miratoja paketën. Shikoni çfarë bëri Kosova. E miratoi disa ditë pas shpalljes së gjendjes dhe nisi urgjentisht aplikimin e saj. Ndërsa këtu vonohet, e shtyhet. Prandaj ajo që do të kisha bërë urgjentisht do të kishte qenë anullimi menjëhershëm i të gjitha kontratave koncesionare me përjashtim të hemodializës, e cila pavarësisht prej çmimit të kësaj kontrate me cilin jemi absolutisht dakord, por në këto momente shërben për një numër të caktuar antarësh të familjes tonë të madhe që duhet bëjnë dializën. Çdo kontratë tjetër do pezullohej dhe do shqyrtojë edhe anullimi i tyre. 120 milionë euro të këtyre kontratave, apo 114 milion hiq dializën. 100 milion euro nga punët publike, 40 milion euro nga shpenzimet e luksit që janë në buxhetin e sotëm, do të vendoseshin urgjentisht në paketën që ne propozuam. Paketi do t'i vinte ndihmë rreth parë njerëzve pa lek, që janë njerëzit në ndihmë ekonomike, shumë që janë përjashtuar nga lista e ndihmës ekonomike, pavarësisht se janë po aq të varfër, po nga që dikush i ka dhuruar një televizor apo një palperde, trajtohen sikur nuk janë të varfër, janë të varfër. Do t'i vinë në ndihmë të gjithë vetëpunësuarve që i detyruam të mbyllnin bizneset e tyre, do t'i vinë në ndihmë të gjithë punëdhënësve, se janë punëdhënës në radh parë,
Dhe detyra tyre dhe detyra ime, së bashku është që punëmarrësit, punonjësit mos t'i lëmë në mes të katër rrugëve, do t'i vijë ndim fermerëve, dhe gjitha kjo, sigurisht brenda kushteve të Shqipërisë, me një paketë prej 90 milion euro në muaj, do t'ishte plotësisht e mundur të paktën për 3 muaj me ndryshimet që i kanë propozuar dhe i kanë bërë publike prej datës 11 mars. Në këtë mënyrë çfarë do të bënim? Do të kontrollonim përhapjen e virusit, do të kishim një tablo shumë të qartë, do të mbronim shëndetësinë e cila u godit e para me infeksione masive dhe nuk do të lejonim që ekonomia të shkonte drejt një kolapsi dhe njerëzit të shkonin drejt një varfërimi ekstrem. Juve thoni diku që shumë nga propozimet tona ja keni parashtruar edhe kryeministrit Rama. Do doja t'ju pyesja, a keni patur ndonjëherë ndonjë përgjigje konkrete, qoftë në rrugë zyrtare, qoftë në kanale underground, po çrën si ka në lidhje me propozimet, paketat e propozimeve, apo qoftë edhe një propozim të vetëm, zoti Basha? Për fat keq, propozimet tona nuk janë parë për atë që kanë qenë, një përpjekje për ndihmuar një qeveri të kapur të papërgatitur. Por janë parë si rivalizim. Dhe për këtë arsye, në fillim i kanë injoruar, pastaj i kanë përqeshur, pastaj i kanë adoptuar me gjysmë zemre, por nuk po i zbatojnë. Ky është problemi. Dhe problemi më i madh që ka sot Shqipëria, problemi i gjithë problemeve është që pandemia po shkakton një tjetër pandemi ekonomike. Në këtë moment që flasim, njerëzit janë po aq të tmerruar, në disa raste edhe më të tmerruar nga pamundësia ekonomike për kafshatën e gojës, ku i ka shtyr ky 5 javësh i masave shtrënguese pa masa mbështetëse. Duhet t'ju kujtoj këtu se shqiptarët nuk kërkojnë lëmosh. Shqiptarët me kushtetutë, me ligjin e emergjencës civile sot meritojnë mbështetje financiare nga parat e taksave që paguajnë. Dhe paguajnë taksat më të rritura në 7 vite në Ballkan e ndoshta në Europë. Zoti Basha, gjithsesi, më thoni diçka për cilën juve si forcë politike keni qenë dakord me strategjinë që kanë ndjekur ekzekutivi shqiptar nga dita e parë deri tani për sa i përket pandemisë, qoftë edhe një segment të vogël apo jo? Nëse do të bëj fjalë për strategji, absolutisht do ta kishim shumë më të lehtë të flisnim. Problemi kryesor është që qeveria s'ka as strategji, as plan. Zgjohet kryeministri dhe lëshon një urdhër në Facebook. Han drek dhe ndryshon urdhrin. Çohet pas gjumit pasdites dhe ndryshon prap. Kjo është ecje kuturu. Kjo është ecje sipas humoreve të njishit. Kjo ekspozon diçka që ne e dinim para kësaj krize, që këtu jetojmë faktikisht në një regjim, në një shtet të njishit, në një shtet kartoni që bie tërmeti dhe s'ka as kazma, as lopata. Le më qenë shpëtimi, megjithëse tendera për ushqim qenë zhbënin. Vjen pandemia, thon i kemi marrë masat, kur shohim nuk kanë kitë testimi. Kryeministri thot po duam testojmë dhe 2000 në ditë, ata dalin thonë vetëm 200 ditë mund testojmë, dhe në fakt kemi shumë pak teste në dispozicion. Dhe pastaj kur i blen testet, i blen me 4 fish çmimi. Pra tregon një shtet prej kartoni të ngrënë, të korroduar nga korrupsioni. Sigurisht do të ketë një kohë për të marrë me këtë me detaje. Po edhe në këto kushte ku fatkeqësisht kemi këtë qeveri në krye të punëve, prapse ne po insistojmë ditë për ditë t'i lënë llafet, ta lënë propagandën, sepse nuk është më java parë, as java dytë, të hapin sytë, të hapin veshët, të shikojnë në ekranin nëse nuk zbresin dot në terren njerëzit që po vuajnë, ku janë lekët, ku janë paratë e premtuara, ku është mbështetja premtuar. Me 17 mars premtoi që në 31 mars të gjithë do të merrnin pagën ata të paketës parë. Pse se pagoi? Me javën e dytë të prillit, tha me 20 prill do filloj shpërblimi i paketës dytë. Akoma as një kacide. Të vetmit që marrin pagesa dhe favore në mënyrë të pa ndërprerë janë klientët e kryeministrit. Kjo nuk është mënyra për t'u sjell as në kohë normale. Në kohë pandemie, ky nuk është thjesht vetëm faj, është krimi pa falshëm. Në këto 2 muaj kohë pandemie, sikundër juve thatë, a është përdorur Covid-19 edhe për politikë, zoti Basha, qoftë nga maggjoranca, apo qoftë se jo edhe nga PD-ja? Sa na takon ne, prej ditës parë kemi patur një dhe vetëm një qëllim, shëndetin, jetën, mirëqenien e qytetarëve. Dhe për këtë arsye kemi kanalizuar gjithë energjinë tonë, gjithë ekspertizën tonë, e cila fal Zotit ka qenë dhe është e bollshme edhe në këtë fushë, në të 3 aspektet e kësaj fushë, në aspektin shëndetësor, në aspektin ekonomik dhe në aspektin social, për të shtruar rrugën drejt një konsensusi kombëtar për të ecur përpara. Për fat keq, për qasjes tonë, le të themi, të planifikuar strategjike, i është kundërvër një përqasje improvizuese. Një përqasje e cila betejën nuk duket se e ka me virusin, apo me pasojat e virusit, po e ka me njerëzit.
e shohim këtë në mënyrën se si shprehej kryeministri. Nuk mund të flasësh nga një anë për arkivole dhe nga ana tjetër të mbyllësh sytë para një tenderi ku vidhen me një dorë, mjaftueshëm para për të paguar 9.000 pensionistë në qytet, 16.000 në fshat. Pra, këto janë tiparet e një qeverie e cila në mënyrën më absolute, jo vetëm se ka marrë seriozisht, por ka dështuar të përmbush detyrat minimale në këtë kohë krize. Ne kuptoj. Zoti Basha, duket sikur dalim pak nga Covidi, e para, a ju mungojnë betejat politike, ato të mirëfilltat? Besoj se po, si forcë politike. Jemi në një betejë të tillë, saqë realisht dhe sinqerisht nuk më mungon asnjë betejë tjetër. Dakor. Dele mjafton kjo betejë, është betejë për jetë vdekje. Është betejë për shëndetin e shqiptarëve, është betejë për ekonominë familjare, është betejë për ekonominë kombëtare. Dakor. Gjithsesi nuk më pengon t'ju pyes sikur erëra të ngrohta po frujnë midis ekzekutivit dhe presidencës. I ndjen në selia e PD-s këto era, sepse jeni dhe afër, besoj, ma kap një... Nuk harxoj asnjë sekond me çështje të tilla. Okej. Dhe nuk mendoj se çështje të tilla interesojnë shqiptarëve. Shiko, kemi ardhur në një moment ku, për fat keq, mijëra familje sonte do ta kenë vështirë të shtrojnë një tryezë qoftë modeste fëmijëve të tyre, apo fëmijët të prindërve të tyre. Këtu ka ardhur puna. Ndaj nuk kemi më kohë, nuk ka më kohë as për pallavra, as për akuza, as për sulme, e gjithë energjia dhe fokusi duhet jetë për të ndihmuar këta njerëz. Dhe sot që flasim këta njerëz janë braktisur, sepse kjo qeveri është vendosur në pozitat e një lufte me njerëzit, në vend që të vendoset në pozitat e një lufte me virusin dhe pasojat e virusit. Gjithsesi, Partia Socialiste gjen kohë të merret edhe me akuzat në lidhje me lobimin e Partisë Demokratike për çështjet e 2 ditëve më parë që u prononcua zoti Balla. Po normalisht, ku nuk jep do të përgjigje për aferën në cila është kapur, nxjerr nga sunduqet librin e vjetër të sulmeve politike. Këtu s'ka asnjë çudi, është një humbje totale kohe të ta komentosh me përjashtim të faktit që është transparente, është e dukshme për çdo që kjo është një përpjekje për të ikur përgjegjësisë. Nxjerret nga sunduku në këtë moment një akuzë bajate për diçka që është totalisht transparente, totalisht në shërbim të njerëzve, një kontratë Partisë Demokratike për të luftuar krimin dhe korrupsionin dhe trafikun e drogës, për të ndihmuar partnerët tanë amerikanë në këtë drejtim, që është e publikuar në faqen e Departamentit të Shtetit, dhe nga ana tjetër kanë 5 ditë që s'kthejnë përgjigje pse i kanë bërë sekrete kontratat e mjekësisë. Dhe sa është çmimi me cilat i kanë autorizuar këto blerje? Se sipas të dhënave që disponohen tani, midis doganës dhe midis doganimit dhe blerjes, shkon deri në 4 fish. Në vend që të merren me këto, në vend që të merren me bukën e gojës të mijëra familjeve që i kanë lënë mes të rrugës, vazhdojnë e kanë mendjen, janë të obsesuar për të krijuar dhe shpikur sume personale dhe politike kundër opozitës. Të gjithë bjem dakord që post-Covidi do të na ndryshojë raportet tona me jetën, raportet tona me vrapin e përditshëm, raportet me ato çfarë kemi pas bërë më përpara. E thon shumë filozofë, e thon shumë sociolog. Si do të ndryshojë PD-ja në post-Covid, zoti Basha? Do të kemi një PD tjetër, do të kemi nisur edhe nga kjo që sapo thash. Pa diskutim, Covid apo jo Covid, Partia Demokratike është në ndryshim të përhershëm. Është natyrën e një partie që synon gjithmonë përmirësimin e vetes për të përmirësuar pastaj edhe ofertën ndaj shqiptarëve. Dhe faktikisht edhe para pandemisë ne ishim në një proces riorganizimi, por dhe të hartimit të ofertës tonë ekonomike dhe ofertës tonë politike për shqiptarët. Por përtej kësaj, vëmendja jonë sot vazhdon të mbetet tek problemet e përditshme të njerëzve. Sepse fatkeqësisht 5 javë pas nisjes së karantinës dhe emergjencës, situata nga pikpamja ekonomike dhe sociale është shumë më keq se para 5 javësh. Në qoftë se 5 javë përpara kishim 1 në 2 familje në emergjencë ekonomike, sot mund të themi pa frikë që kemi 7 apo 8 në 10 familje në emergjencë ekonomike dhe për këtë nuk duhet ta zgjumi as kryeministrin e as mazhorancën. Sakt. Pyetja e fundit, distancim social, distancim fizik. Çfarë i mungon zotit Basha brenda kësaj morseje? I mungon një përqafim ndaj prindërve të tij, ndaj vajzave, ndaj bashkëshortes, sepse ky tok fjalë shqipi, distancim fizik dhe social sikur na ka larguar. Nuk ka larguar zoti Basha. Pa diskutim që po. Pa diskutim dhe ju preket disa prej atyre nga cilat më ka larguar, po duhet nga ana tjetër, jo vetëm për veten time, po për gjithë ata që janë në pozitën time,
të them diçka tjetër, që duhet mendojmë sot për ata që u mungon diçka shumë esenciale, që u mungon ushqimi bazik për voglushin, për beben e sapo lindur, apo për prindin e smur. Kjo është detyra jonë sot, pavarësisht për kushteve që nuk janë ato që do donim të ishim, nuk kemi kohë as të llastohemi, as të përgëdhelim veten, po duhet bëjmë gjithçka për t'i ardhur ndihmë, jo 10%, as 20%, po 70, 80% shqiptarëve që sot për shkak të kësaj gjendje po vuajnë në përmasa të papërfitueshme dhe që meritojnë mbështetjen e qeverisë. E ka për detyrë t'i mbështesë qeveria, e ka për detyrë t'ju kthej parat e taksave të cilat ju ka arritur në këto 7 vite. Okej, zoti Basha, ju falenderoj fort për kohën që gjetët për këtë bashkëbisedim për 30 minutash. Ju uroj një Pasdite të mbar. Koha fluturoi si gjithmonë. Wow, ishte kënaqësi që e ndava këtë panel me juve prej. Faleminderit shumë. Faleminderit juve dhe kaloni. Shëndet ju dhe gjithë kolegëve tuaj. Edhe juve bëni kujdes gjithsesi, ë. Faleminderit. Për aq kohë sa preket edhe Boris Johnson, mos kujtoni se politikanët janë të përjashtuar nga Covid-19. E vërtet, dhe unë ju uroj shërim atij, po jam pak më i ri. Okej, ishim me Lulzim Bashën, kreun e Partisë Demokratike në një rrëfim të tij në lidhje me strategjitë që kjo forcë politike ka marrë që nga dita e parë e pandemisë deri sot në 22 prill. Unë do të bëj një stopim të shkurtër publicitar për të kaluar në një temë tjetër, në një temë që ka lidhje që është shumë sensibël. Cilë do të jemi neve në post-Covid? Cili do të jetë raporti juaj me jetën që do të vi, i atij vrapit, i atyre gjërave të cilat dikur i shikoni for granted. Por, a do të ndryshojmë ne? Një sociolog vjen dhe rrëfen ose bën një analizë asaj çfarë do të jetë shoqëria jo vetëm shqiptare së nesër.